Mirëmbrëma të nderuar dëgjues të radio televizorit të Zëri Lir. Jemi me ju sot e premte datë 15/2025, si çdo natë moderatorja juaj këtu nga studio qendrore në Gjermani, Lule Shabane. Kemi knaqësinë të ju mirëpresum në bashkëpunim të emisionit të natës, ku mund të bëni pjesë e telefonata apo e shkrimeve të juaja në numrin tim kontaktues të pandryshuar të Viberit, +383 481 50970. Shpresoj se keni kaluar një ditë të bukur, shpresoj se të gjithë jeni shëndoshë mirë me familjet e juaja, Zoti ju rujtë dhe ju bekoftë kudo që jeni, kudo që jetoni dhe punoni. Faleminderit shumë si çdo herë që jeni bashkë me neve. Respekt për të gjithë, emër për emër nga unë, Lule Shabani dhe stafi i Radio Zëri Lir. Ju kisha thënë të bëni sa më shumë shpërndarje në faqes tonë të Facebookut që të dhëmë hapësirë edhe dëgjuesve tjerë të jenë pjesë e emisioneve tona. Faleminderit shumë për mirëkuptim. E përshëndes të gjithë dëgjuesit emër për emër që janë të kyqur këtu në Facebook dhe po shkëmbejnë komente apo mesazhet e juaja, ku edhe një herë ju falenderoj të gjithëve emër për emër. Ju përshëndes në emrin tim personal dhe emrin e stafit tim të mrekullueshëm që çdo herë është bashkë me mua. E përshëndesëm Aurorën ku na shkruan Aurora. Përshëndetje Lule Shabani zemrushe, respekt kale bukur gjithë ndëgjuesit e rrytëve Zëri të Lirë nga një kafe. Faleminderit shumë dashur Aurore dhe ne të përshëndesëm familjarisht në mbrëmje të bukurit mirë edhe për juve, respekt nga ana jonë. Na shkruan administratori Radio Zëri të Lirë Avni Qerimi, përshëndetje staf drejtuesi Radio Zëri të Lirë, drejtoreshe pronare Lule Shabani, e kry administrator shlirimtari Rahim Figashi, mbrëmje të bukur bashkë me dëgjuesit, besnik Zoti ju bekoftë, respekt pafund. Faleminderit shumë nderuari vendas dhe administratori Radio Zëri të Lirë Avni Qerimi, edhe ne të përshëndesëm familjarisht në mbrëmje të bukur edhe për ju. Respekt e faleminderit që bën gjithçka për dëgjuesit tonë, respekt pafund. Na shkruan Nikol Hyseni, mirëmbrëma Radio Zëri Lir, faleminderit Nikol edhe ne të përshëndesëm mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju. Shkruan nga Kanadaja miku jonë dhe dëgjuesi jonë Agim Zeqiri. Përshëndetje ty Lule Shabani dhe të gjithë dëgjuesit, të kaloni sa më bukur. Faleminderit Agim, gjithashtu të kalosh edhe ti sa më bukur dhe një ditë të mbarë të bukur për ju familjarisht atje në Kanada. E përshëndesëm edhe Selman Paloshin, ku e falenderojna si çdo herë që është bashkë me ne, e na shkruan Haki Saiti. Mirëmbrëma, përshëndetje Radio Zëri Lir, moderatore Lule Shabani dhe ju të pranishëm një mbrëmje të bukur, ju uroj kaloni mirë, faleminderit i nderuari Haki Saiti, edhe ne të përshëndesëm familjarisht dhe të urojna mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Na shkruan Enver Fazliu nga Barileva Heroike. Mirëmbrëma, përshëndetje stafin e mrekullueshëm, mirëmbrëma moderatorja e shkëlqyr, je një shqiponje Kosovës, krishnike e rëzallës heroike. Lule Shabani, Allahu ju bekoftë që zemrat po na i freskon me këto muzika, i përshëndes dëgjuesit dhe telefonuesit, respekt për të gjithë. Faleminderit shumë nderuari Bacenver edhe ne të përshëndesëm familjarisht atje në Barileven heroike dhe të urojna argëtim të bukur dhe punë të palodhshme në vazhdim. Shkruan Ismail Rexha. Radio Zëri Lir, përshëndetje stafin dhe ju dëgjues të mbrëmje të bukur, respekt. Faleminderit shumë nderuari Ismail Rexha. Edhe ne të përshëndesëm familjarisht dhe të urojna mbrëmje të bukur dhe artim të mirë në vazhdim. Shkruan Lili, mirëmbrëma Radio Zëri Lir, përshëndetje për ju dëgjues, faleminderit Lili, mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju, faleminderit shumë. Shkruan prap Ismail Rexha, përshëndetje moderatore Lule Shabani, presoj të kaloni një mbrëmje të bukur me dëgjuesit e këtij mediumi, respekt. Faleminderit edhe një herë shumë Ismail Rexha, respekt, nderi, kënaqësi edhe nga ana jonë. Na përshëndetje edhe Adifeta Ajdari, përshëndetje Lule zemër, respekt dhe ju dëgjues. Faleminderit të dashura Adifete, edhe ne të përshëndesëm familjarisht dhe të urojna mbrëmje të bukur dhe artim të mirë.
Na përshëndet shërimtari jonë nga Deçani Gjevdet Aliçka, përshëndetje për të gjithë, përshëndetje rrytëve Zarilirë, stafin, moderatorën, arktim të mirë për të gjithë. Faleminderit shumë i nderuari Gjevdet Aliçka, edhe ne të përshëndesëm familjarisht, mbrëmjet e bukur dhe të mirë, faleminderit edhe nga ana jonë. Shkruan Selman Palloshi, uroj të kaloni mirë në vazhdim të gjithë ju o njerëz të mirë, ju përshëndesën nga Minheni me musafir këtu respekt. Faleminderit shumë i nderuari Selman, të kalosh sa më bukur, të përshëndesëm, të falenderojna respekt si çdo herë nga ana jonë. Me Metali Sulejmani, përshëndetje për të gjithë, faleminderit shumë me Metali Sulejmani, edhe ne të përshëndesëm mbrëmjet bukurit mirë edhe për juve. Elsa Kajtazi, përshëndetje e dashura Elsa, mbrëmjet bukur e artim të mirë në vazhdim. Na përshëndet edhe Arta Morina nga Deçani, ku na shkruan përshëndetje Lule Shabani, respekt pa fund zemër, faleminderit shumë Arta. Respekt e përshëndetje, faleminderit shumë nga ana jonë, respekt pa fund për familjen Aliçkaj. Përshëndetja e radhës na vjen nga Cen Lausha, pikërisht nga Gjermania, ku na shkruan përshëndetje mirëmbrëma moderatore Lule Shabani. Përshëndes dhe ju ndëgjues të shtëpisë së madhe të Radio Zërit Lirë, ju uroj një mbrëmje të bukur, respekt. Faleminderit shumë vendas, mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju familjarisht. Respekt edhe nga ana jonë. Shkruan Murtez Dajakin nga Drenica Heroike, mirëmbrëma Radio Zërit Lirë, faleminderit shumë Murtez Dajakin, mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju atje në Drenicën Heroike. Na shkruan Suzana Babanaj, përshëndetje motra Lule Shabani zemër, miq dhe ju përshëndes. Faleminderit shumë Suzana, gjithashtu një përshëndetje dhe një falënderim si çdo herë edhe nga ana jonë. Faleminderit shumë. E përshëndesëm edhe Vilsan Prenën, që tashmë është në vendin e punës, me siguri ku i urojna punë të palashme dhe arktim të bukur me ne bashkë. Respekt. Hajde Lule Shabani, respekt zemër të kallëm san të krejt Gjermanin, faleminderit e Aurora, respekt si çdo herë nga ana jonë. Një përshëndetje na vjen edhe nga dëgjuesja jonë nga Shkodra, Mateo Katalina, ku na shkruan përshëndetje Zëri Lirë. Përshëndetje nga Shkodra me yllën e moderimit Lule Shabani, stafin dhe gjithë dëgjuesit e respekt. Faleminderit shumë e dashura Mateo Katalina, dhe ne të përshëndesëm atje në Shkodrën e bukur dhe të urojna mbrëmje të bukur e artim të mirë. Na shkruan kry administratori dhe vllai Rahim Fegashi, përshëndetje nga vendi i punës me një kafe, faleminderit vllachko, të përshëndesëm, të falenderojna dhe të urojna punë të palashme në vazhdim. Sherif Shquti na shkruan mirëmbrëma të gjithë nga Durrësi, faleminderit shumë Sherif, mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju atje në Durrës. Po ashtu nga Presheva na vjen përshëndetja radhës, ku na shkruan Fehmi Jahiu, mirëmbrëma moderatore juve, stafin dhe Radio Zërit e Lirë. Faleminderit shumë Fehmi, mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju atje në Preshevën Heroike. Shpresa fundit, përshëndetje për të gjithë, faleminderit Shpresa, përshëndetje, faleminderit si çdo herë që je bashkë me neve. Na përshëndet edhe Isa Kastrati, ku na shkruan përshëndetje për të gjithë, faleminderit i nderuar Isa Kastrati, edhe ne të përshëndesëm dhe të falenderojna, respekt pafund. Falni. Përshëndetja radhës na vjen pikërisht nga Ismet Shala, përshëndetje staf dhe gjithë ndëgjuesit. Faleminderit Ismet, gjithashtu edhe për ju, se më ka qenë një spirë në fët. Na shkruan në shpejtim Kraja, përshëndetje Lule Shabani dhe të gjithë dëgjuesit e Radio Zërit e Lirë, mbrëmje të bukur të gjithëve, respekt. Faleminderit shumë i nderuari Shpejtim Kraja, dhe ne të përshëndesëm, mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju.
Sa në të i kemi bashkë me ne dhe vendasin Abedin Berisha Drenica, ku po na shkruan përshëndetje vendase dhe gjithë dëgjuesit respekt për të gjithë nga një kafe dhe cigare. Faleminderit shumë i nderuari vendas Abedin Berisha Drenica dhe ne të përshëndesim familjarisht në mbrëmje të bukur të mire dhe për ju respekt pafund. Vazhdaj. Manush Qela, mi mbrëma zëri lirë, falenderit shumë Manush, edhe ne të përshëndesëm mbrëmjet bukurit mire dhe për ju, po ashtu përshëndetja radhas na vjen nga Gjek Fusha, përshëndetje Radio Zëri Lirë nga Ishulli Santorino, një përshëndetje për ty zonja Lule Shabani, shumë respekt. Faleminderit shumë i nderuari Gjek Fusha, edhe ne të përshëndesëm dhe të falenderojna dhe të urojna mbrëmje të bukur e artim të mirë në vazhdim. Na shkruan edhe Jonus Zejnullahu, Lule Shabani, përshëndetje nderuar, respekt pafund, faleminderit shumë Bacianës, mbrëmje të bukurit mirë edhe për juve. Pra edhe një herë i përshëndes të gjithë emër për emër dhe ju falenderoj që jeni bashkë me ne. Shpresoj të kaloni sa më bukur me emisionin tonë të natës. Ku nga ky moment numri është hapur, mund të telefononi, nuk kemi temë të lirë, mund të bashkëbisedojmë çfarë ju të doni, çfarë ju brëngos, mund të shpalosni këtu përmes valve të Radio Zëri Lirë, ku jemi duke shku drejt për drejt nga studio qendrore në Gjermani me mu, moderatoren e juaj Lule Shabani. Derisa të kam telefonatën e parë, unë do shkoj me muzikë dhe do kthehemi pas pak.